Nxënësit e kollegjit me Ehmet Akif së bashku me prindërit e tyre dolën sërish në protest te godina e kryeministrisë për të kërkuar anulimin e vendimit për mbylljen e shkollës. Ishte një protest që foli me një zë ndryshe nga zakonisht. Në godinën e kryeministrisë ata nxorën disa shprehje dhe paralajmëruan që protesta e tyre do të vijojë dhe se shpresa për një vendim tjetër nuk është shuar. Duam t'i tregojmë të gjithë autoriteteve përkatëse që ne nuk e lëmë në qetësi, ne nuk heqim dorë, kërkojmë akoma të drejtën tonë. Dhe nëse një nga ne arrin që të trokas në dyert e drejtësisë vetëm me të dyja duart maksimalisht, neve zgjodhim që të trokasim të gjitha një herazi në autoritetet përkatëse për të kërkuar të drejtën tonë. Më të shqetësuar nga vendimi i qeverisë janë maturantët, të cilët pas këtij viti shkollor pretendojnë të fitojnë të drejtë studimi jashtë Shqipërisë. Kemi marrë shumë gjëra ndryshe nga gjimnazet e shtetit. Kurrikulën e kemi pas të re, kemi bërë dy vite mësimet në anglisht, lëndët shkencore në anglisht, ne të ishim të aftë për një universitet jashtë. Kurse në shtet, të gjithë bëjnë librat e përkthyer. Dhe kurrikula nuk është e njëjtë. Filozofia e shkollës, në të cilën ne kemi qenë këto 3 vite, të themi nuk është e njëjtë me ato që janë në gjimnazet e tjera të shtetit. Unë do jem deri në momentin e fundit që të kemi një përgjigje pozitive. Nxënësit dhe prindërit e tyre kanë paralajmëruar vijimin e protestës, ndërsa presin një vendim nga gjykata administrative, që janë drejtuar për të anuluar vendimin e qeverisë për mbylljen e kolegjit Mehmet Akif. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.